sot ku vendit të komunës së Prishtinës dhe kemi një rendi të cilin e kemi dërguar si propozim. Atëherë hap diskutimin rreth rendit të ditës. Leutremrit Koceri. Asë përbëme si e jotës, hishtë dëmonë s'ka... A shtype? Qa bo, mos i prek mos i biprish krejt. Shalut, mirësht, mirësht. Dhe qka po. Përshëndetje, nderuar këshilltar komunal, ne kemi pranuar propozimin për pikat e rendit ditës për mbledhjen e 7 të kuvendit komunal, dhe gjatë pjesëmarrjes edhe në Komitetin për Politikë dhe Financa, kanë diskutuar për këto pika. Unë po e shoh që në pikat e rendit ditës është edhe pika 8 që ka të bëj me propozimin për lënjen në shqyrtim publik të planit zhvillimor komunal. Ne si grup, mirë po edhe si asamblesë, kërkoj që kjo pikë e rendit ditës të hjekët dhe të shtyhet për seancat e ardhshme dhe të shtyhet në seancë kur pas zgjedhjeve të definohet se kush do të jetë qeverisja e ardhshme, ajo e cila do të zhvilloj dhe përfundoj procesin për hartimin e planit zhvillimor komunal. Argumentet janë të shumta dhe një nga to është ajo parimore dhe politike, për shkak se planit zhvillimor komunal është akti më i rëndësishëm i zhvillimit apo më zhvillimit të Prishtinës, dhe për këtë duhet të bëjt qeverisja e arshme dhe jo kjo që përshkon. Pra, ajo që do të implementoj atë për 8 vitet e arshme dhe nuk do të ketë hapsir më që qeverisja arshme të ankohet se ka gjetë një plan nga qeveria e shkuar. Gjithashtu, gjatë procesit hartimit të PZK-s, ekzekutivi komunës është konsultuar edhe me qytetarë për hartat e PZK-s dhe gjatë dëgjimeve publike kanë qenë 4 orë apo thënë më shkurt, 0.1% e qytetarëve kanë marrë pjesë në takimin e dëgjimeve publike. Kjo i bie që 99% e qytetarëve të Prishtinës janë në mjegull të plotë rreth informimit se çka parashë ky plan dhe çka do të ndodhë në 8 vitet e ardhshme, sidomos në lagjet e tyre, në hapësirat publike dhe në pronat private. Argument tjetër është edhe argumenti kohor. Unë nuk do të zgjatem më shumë, vetë se kërkoj nga të gjithë ju kolegë këshilltar komunal që sot të votojmë për largimin e kësaj pike dhe të kërkojmë që kjo pikë të shtyhet në seancat e ardhshme, pra gjatë zgjedhjeve. Është edhe një çështje e aspektit ligjor. Nuk mund të procedohet sot me votimin për lënien e propozim të planit zhvillimor komunal, përderisa ne nuk kemi një pëlqim apo aprovim edhe nga instancat më të larta, siç është Ministria e Planifikimit Hapësinor. Çdo vendim në lidhje me këtë nuk është në përputhje me ligjin e planifikimit hapësinor dhe mendoj që të gjitha argumentet janë për që kjo pikë të shtyhet për më vonë, pra në seancat kur do të definohen pas zgjedhjeve komunale, dhe këtë besoj që më së miri duhet ta bëj ajo qeverisje që del fituese nga zgjedhjet e 17 tetorit. Faleminderit. Faleminderit. Atëherë i ftoj grupet parlamentare që deklaron lidhur me këtë propozim. Shtypin e lutem. Halim Halimi. Qësë si dhe pikën të jetë lënja në diskutim publik e planin zhvillimor komunal. Êshtë
si qëndrim i grupit është që nuk ka nevojë të ngutemi tash, për shkak se po shohim na për çdo ditë pandemia sa njerëz në për spitale, e kështu të lehet në diskutim publik një plan zhvillimor komunal, e të mohën diskutime publike gjatë kësaj periude, unë menoj që është shumë, shumë rrezikshme dhe shkon në disfavor të shëndetit publik të qytetarëve. Të morë parasysh që u tha dhe në Komitetin për Politike Financa se pritet që regjistrimi i popullsisë të bëhet vitin e ardhshëm, unë mendoj që statistikat të cilat janë përdorë në planin zhvillimor komunal janë statistikat të vjetruara, sërt vjetruara. Kështu që me që është funi, dhe unë mendoj që letë merët me këtë punë legislatura e ardhshme cila do të qoftë, nuk po hina të me thonë është i mirë apo i keqë, se thonë drejtën edhe materialet në pru, si kur që thuat një fjallë popullor, si plasë ka tregu, jo veç për këtë pikë të rani ditës, po dhe për pika tjera, që kjo ka vazhduë prej fillimit të vitit, mandatit po menoj, edhe kjo qeveri u menoj që ka dështue në përmbushjen e obligimeve edhe sa i përket pregaditjes mledhjeve për kuvent të komunës. Qëndrimi i grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike të Kosovës është që kjo pikë e rani ditës të shtyhet për ditë më të mira. Faleminderit. Faleminderit. Vala Peshku. Faleminderit kryesues. Unë mbledhen e Komitetit për Politikë dhe Financa i kom bëtë qarta qëndrimet e mija. Du me cek edhe njëherë sot që po më vjen mirë që partitë politike ma në fund janë vedisu edhe janë kunder votimit të një planit të tillë në përfundim të mandatit. Në fakt kishë ndodhë kjo në 2013, ndoshta LDK-ja ende dhe ta kishte Prishtinën, sepse janë mu këta që e kam bëtë të njëjtën me PZK pak para përfundimit të zgjedhje. Mirë po, me të vërtet po më vjen mirë që janë vedisu gjithë. Kjo është e para. E dyta, du me cek edhe një herë që një plan i tillë zhvillimor dhe që në kap 8 vite se si do duket qyteti Prishtinës në 8 vitet e ardhshme, të sillet në përfundim të një mandati kur kjo asamble nuk ka me qenë me siguri dhe kjo ekzekutiv nuk ka me qenë me siguri, është e papranueshme. Edhe është thyrje e se cilit parem për cilin ka ndonë ndryshimin në 2013-ën. Nuk besoj që Prishtinës i duhet një plan zhvillimor 8 vjeqar në fund të mandatit, kanë një kryetari dhe një ekzekutivit të ardhshëm ja jep dy mundësi. E para është mos me bo asgjë, duke u thirë që s'mundet me bo ndonjë gjë, për shkak të një plani zhvillimor që do të është votuar në fund të këtij mandati, apo ja marrë mundësinë që me bo diçka pak më të mirë se sa kjo që është. Me gjithë respektin për punën që profesionistat thuhet që kanë punuar në të, plani ka mbi 600 faqe, është dërzu shumë vonë, është edhe plani tjetër i gjelbrimit, hapsinës gjelbruse, apo si dhe qoftë, që i ka 200 e kusur faqe, tash nga ka ardhë edhe një plan tjetër për fakultetin teknik, gjitha këto në fund të fundit të regojnë për mos seriozitet. Po, ka pas pika që nga ka nërgjë atyre 4 viteve, po s'kam pas kësë gjatje 8 vjeqare. Falënderës. Falënderët. A do në dikush fjallin në mërët grupeve? E këzona zemi. Falënderët, kërësus. Ne edhe në vazhdimësi kemi ngritë shqecimet edhe vrejtje tona saj përket kësaj pike edhe këti plani. Vazhdimisht që nga viti i parë i këti mandatin në kuvend komunal, kemi paralajmëruar vonesa dhe kemi ditë që në fakt ky plan nuk po arrin të realizohet ashtu siç kanë qenë zotimet tona para pakisht. Nuk ka kuptim tashmë të votohet,
arsye të thënë edhe nga kolegë tjerë, por ka edhe arsye tjera që mbase është e rëndësishme të përmendën. Siç e kemi parë edhe nga mbledhja e qeverisë, ka filluar plotësim ndryshimi i ligjit sa i përket tokave, pra është një projekt ligj që në formën ose tjetrën lidhet direkt edhe me këtë plan dhe nuk ka kuptim që paraprakisht zvoto kur ky projekt ligj pra ende nuk ka hyrë në fuqi. Ajo do t'ja lehtësoj shumë ekzekutivit të ardhshëm ky ligj pra edhe realizimin e planit, mirë po si që tha dhe nga kolegët paraprakisht në fund të mandatit nga një qeverisje në ikje nuk mund të miratohet një plan i tillë që është kaq jetik për qytetin dhe qytetarët. Faleminderit. Dikush tjetër a don ta marr fjalën? Jo, atëherë kemi këtë propozim. Po, drejtori sigurisht nuk bën. Mund të thonë. A shtypa? Atëherë faleminderit kryesues. E diskutuam pak edhe në KPF Pardje, po për ju tjerë që ndoshta nuk keni qenë, nuk pajtona me shumë çka u tha votën sigurt e keni ju. Do të thotë po masi u boni punë tre vjeçare në planin zhvillimor komunal, nuk më i pa e marr fjalën edhe më i thon disa gjëra në këtë kontekst. Do të thotë në vitin 2018 ky kuvend e ka votuar miratimin e PZK-s edhe të hartës zonale. Mas disa vonesave që i kemë pas me prokurim, për arsye se tri herë procesi prokurimit u shty, nuk kena mujtë me përzgjedhë një kompani e cila është konsulente, do të ata nuk e miratojnë, nuk e përpilojnë planin për janë konsulent, më pas taj me ministrinë e kemë nënshkru një marveshtje, e cila dy herë u nënshkru, dhe pe 2018-ës, dika ka gjysa e 2018-ës, ne kemë fillu me punu me hartimin e planit zhvillimor komunal. Ju në kryu grupit punuse pej 5-60 vetëve, u kryu komiteti konsultativ pej ekspertëve të huj, besoni që ka pas jo me dhejtra, po me qindra takime të ekspertëve të i diskutu 10 fushat tematike të cilat e përmbajnë këtë plan. Ato që ka po thomë, one janë edhe të incizum me këtë po flasë këtë. E dyta, pandemia mundet me qenë përdikon, mësë me qenë shfajsem apo tjera, po sigur pandemia njëtë ka ndiku në proces, për asy se një vit, këgja diso workshopa i kena nalë se vishin vendimet e qeverisë nuk më ishim u taku, edhe ja që për kundër gjitha vështirësive, ne kena arrit tash, me e pru në diskutim publik, planin zhvillimor komunal. Do të thotë, nuk është tema e ditës së sodit, miratimi i planit zhvillimor komunal. Po është një dokument për 700 faqeve, plus 17 hartave, plus shënimeve digitale, të cilat besën e jënë matë mira që i ka pas në herë Komuna e Prishtinës në historitë të vetë, me i qitë si të tila në diskutim publik për me i marë vrejtjet, sugjerimet, ankesat, kërkesat e qytetarve dhe të grupeve të ekspertve gjithandej. Dhe të kjo është kërkesa. Arsyeja që ne qenë kemi në këtë kohë, do me thonë me herët s'kena mujtë me e pru, edhe pse kena pas vullnet me e pru, a e kemë punu, po e kemë punu gjatë gjithë kohës, ta mujtë me thonë. Aja që ka po më pengën, është që kërkush për kvalitetin e dokumentit dhe risot as një fjallë, as dy fjallë. Jem të folë për një dokumentit cili nuk po miratohet, po i cili i ka 700 faqe, e ka shumë, dhe më bletot dikush që kjo është keqë. Një farë prejudikimi thu se e kena pru një farë dokumentit kështë që ta shpëdojmë. Jo be, nuk është ti. Unë me nëjë që është plan i zhvillimor komunal maj mirë që u bon historitë Prishtinës, edhe i ri karshi fjallëve që këmë të fërë. Si do që tjetë, pra po thëmë, me juja u vota, qka nuk shëndërën? Nuk shëndërën arsyetimi që thale utrimi pëlqimi për ministrisë, zoti Retkoceri, me cilin ligjë, cilin nën duhet me pas na pëlqim para prak për ministrisë për me qitë në shqyrtim publik, qëta të kisha lutë me ma kalzu, e para, e dyta, a e dini që se cili qytet, jo se cili, për një numër i madhe qyteteve në Kosovë, janë në qëtë fazë ku jemi edhe na. Zdi, sa jeni të familiarizu me këtë temë? Do me thonë, janë në përfundim me sipër, edhe kjo u ngrit veç për Prishtinën. Gjilani, Gjakova, Ferizaj, Mitrovica, nuk përdi pse, edhe atje kanë mundru pushtetet, nuk kanë mundru ishë në Prishtinë. Zgjedhjet janë në lokale edhe në vendet tjera në Kosovë, ishë në Prishtinë.
tu e ecjen, tu i marr pëlqimet, nuk pe di, do më thonë, nuk e shoh të arsyeshme këtë logjikën e një prejudikimi, një plani i cili s'ko ka i mirë, pa e diskutu as pak për mbajtjen, edhe e dyta një justifikimi që, do më thonë, unë e mendoj që ligjërisht jem okej në ne, besoj që edhe ju e ndani këtë mendim, kuvendi është funksional, na si ekzekutiv dhe sot vinë zgjedhjet jenë funksional. Ideja është me qitë në shqyrtim publik me pa qytetarë të gjithë tjertë qka kanë ta, me diskuturë dhe sej. Kur farë prejudikimi për aprovim nuk jem të bo, as që e kem një jetë mi bo. Po, me enal një proces, pa u kry mandati, edhe kjo nuk funksionan. Do të thotë, atër dhe pytja tjetër, kush vjen që e ka 8 vjetë mandati, nëse kjo që ndrën 8 vjetë në fuqi, kërkushve nuk e ka 8 vjetë, edhe aty në kanë mjë dhujt një 2-3 vjetë, edhe apet e njëta situatë, e njëta story. Para përfundimit, do më thonë, ju e keni votën, une ju kisha lutë që me mendu këtë punë, edhe ju kisha lutë që ndështëta me e pritë kryetarin është rrugës, është teme madhe, li të thotë edhe i dy fjallë dhe regull, vota është juj, une kom justifikimin. Leutrimit jabona që të pytje, kom qefë më përgjithë. Më replik, leutrimi. Fatjan, a ka mundësi diçka sa shkaj funksionon mikrofoni? Leutrimet kocerit. A në dhe vesh komunikoni dikush? Shtëpe leutrim dhe njerë. Leutrema, po vjen këto të lutna. Evo aktivizu mirë. Zëti Bashota, ne dëgjum në asë një rast vetëm ne nuk dhamë në një prejudikim se plani është i keq edhe na përdojmë me gjithë kusht me qitë pështë një punë që o bo, mirë për i ceka dhe parimet. Soj përket pytjes që e ngrite se a jenë regull me ligjë, unë edhe në KPF e kisha të vetë më pytje këto dhe ligji për planifikim hapsinor në proces të zhvillimit të hartimit, në momentin kër e keni ju si të tilë planin, edhe dërgënë në Ministrinë e Planifikimit Hapsinor, miratimi i këti plani, apo dhënja e mendimeve, apo sugjerimet që vinë nga kjo ministri, a fati ligjor është 30 dit. Ju vetë në KPF thatë se që 20 dit e keni dërguar këtë plan në ministri. Pyetja ime ishte e thjeshtë se nëse votu e kaluar a fatin ligjor që është i përcaktuar me ligj 30 dit. Ju thatë se nëse votuat nuk është problem, po ne nuk e procedojmë me dëgjim publik. Po ligje një edhe tjetërën. Nëse ky akt fillon të hyjë në proces për lënje në dëgjim publik, ka ku 30 dit dhe pas 30 ditve, kthehet në kuvend dhe duhet të votuat. Duhet të votuat në momente dhe në rrethona, cilat i përmenën edhe kolegët, në një kohë të pandemisë, kur vendi shkon drejt masave tjera kufizuese. Për çfarë dëgjime mundëm me bo fjallë për dëgjime publike? Jem në kohë të fushatës. Çdo fjallë jam ja apo e kolegëve tjetër, rreth kësaj, nën kuptimi është se po bojmë fushat politike me një akt jashtëzakonisht të rëndësishëm. I përmenë edhe komunë. Vazhdanë ta shëkri dhe kohën, po më falë, më falë. Se replike. Krasimi me komunat tjera. Prishtina ashtu kështu deri tash zite ullinit e ka jekë për me marë ligjin për kryet qytetin. Edhe si Prishtin mendoj që rëndësia jonë, jo për të bëhë dalime, po është jashtë zakonisht më e madhe soj përket edhe këti plani zhvillimor, edhe qështjeve të ndërtimive, edhe shumë qështjeve tjera. Sëtë, nëse dalmi edhe bisedojmë me qytetarë,
Kjo nështë është arsyetim politik, po del edhe fol me qytetarë çka nën kuptojnë ata me PZK, edhe çka nën kuptojnë me ndërtime, drejtat janë veç një pyetje. Koeficientat që vinë nga ndërtuese, këta nuk e kanë as haberin çka kanë të bëjnë lagjet e tyne. Edhe kjo është parimi, drejta, unë s'po them nalni edhe prishni këtë punë. Thjesht po kërkoj tjekët për pikave të randitit dhe të shtyhet për mas 3 muje, po besoj që ja foti si del kësoj pune. Faleminderit. Drejtor. Leutrim, ligji e kena shqyrtu edhe e kena, se ta shumë nuk jam jurist, po e shë osnene 26.2 e ligjit planifikimit, nuk e ndalën, asë nuk e kurzën, hapjen e diskutimit publik me kur farë pëlqimi për ministris. Sigur të ki e shë edhe vrenë që jem ligjërisht mirë. E para, e dyta, nuk ka koeficienta në plan zhvillimor komunal, vishë kuptohem. Nuk ka, plani zhvillimor komunal nuk përcakton koeficienta të ndërtimit. Prapë ju thëmë, ju lutëm, këtheoni në temë në përmbajtje. Se që to arsuetime, puro politike, kërka profesionale, bëllaj nuk përmëj mi pranu. Do thëtë, kërkush, po më vjen kesh me thonë, po shumë pak ju në marë me përmbajtje, e tash bile për përmbajtje më të kisha lutë më sfalë. E fundit fare, përthu diskutimi publik në kodë pandemis, pa i zjedhjet po manë, shkollat hapon, spodi, qa... Pse ko ka kë procesi veçantë, ka rëshë i proceseve tjera që pëndodhe në shtetë, apo kuptan? Egzon Azemi. Panë le të kryinë, dhe përmë. Unë e këmë vishë një pytje për drejtorin, se ketë mikrofonat kë kanë dëmtu diqka. Qështja është, me qenë se po vrejët kështu një kundështim, po thuj se unanimi gjitha subjekteve, cili është motivi i juj si drejtor që në fund mandatit pa tjetër me kalu ose kjo në sistem, prej ka burën kjo në sistem. Okej, është punu për ti vjetë, keni dështu me realizu para prakesh, qka për ju shty nësët me kërku që me u votu pra me dalë diskutim publik edhe me etike procedur. Pse është ka qenë ngutshme? Hajde, kryetar. Faleminderit, përshëndetje, për gjithë kërkoj falje për vonesën. Unë i kam lexuar dhe dëgju gati krejt deklaratat që kanë qenë prej subjekteve politike, posaçërisht prej kandidatit të PDK-s, Uranit, i cili ka fol për legitimitetin politik të PZK-s. Dhe ka thënë që nuk është e drejtë që në fund të mandatit të votohet për diçka që zgjat 8 vjet. Duket se edhe Vala në KPF ka thonë, si mund të votojnë? Zbën mi alon mandatit arshëm për PZK. Pse në fund? Po hajde pezojmë valë që e këshim kalu 2018. 8 vjetë e këshim kalu, prapë këtë mandatin arshëm. A i shko në regullat herë? Pro prapë e këshim ka përcy 2026 të një shduk mu diskutu për PZK tjetër. Pro prapë e këshim kalu. Në që se qenë ka kështu. Hajde pezojmë që mandati arshëm për kalon për PZK. Pse kanë ata drejt mandatit tjetër mja kalu? Me këtë logjik PZK-ja do të ketë valide vetëm 4 vjet. Se mani s'pas ka kur far legitimiteti mi a votu tjetër kujt. Por ka arsye pse PZK-ja e PZU-ja janë ka 8 vjet. Që jo çdo legislatur me pas mundësinë me ndru. Sepse jem të fol për strategji. Dhe ato nuk është të thonë që me qenë 8 vjet. Ai ligji thotë që minimum 8 vjet duhet me kalu për me pas shansën me diskutu. Se mundet me qenë edhe 15, edhe 20. Njëjtë është kjo, sikur se me thonë pse kushtetutën pjallojmë këtë legislaturave të arshme. Pse regulorët pikallojmë e vlejnë për mandatin arshëm. Pse po e bëni, një sens po e kuptaj. Ju që ka po thuni është, asamblejstët e arshëm jënë ma të rëndësishëm se na. Pse? Pse jënë ma të rëndësishëm ata se na? Pro ju e kini mandatin 4 vjetë, jo 3 gjysë. Sot kërkon që ju venalit mandatin prill. Edhe mu konë që kjo punë o bo për një muj. Kishto njeri për bimë në gotë. Arsyja e gëzën, pse ka orë tash, orë se ligji ka kalu 2013, uzimi administrativ ka kalu 2018. Para 2018 s'kem pas mundësia s'me njës se s'ka pas uzim administrativ. E kina njës 2018. Kanë kalu 50 diskutime publiki, kini një gjizime.
krejt fazat e ligjit, kanë qenë ka 2 muaj, ka 3 muaj, 15 muaj është minimumi që i merë një PZK. Krejt i kem kalu. A ka vrejtje që i kem kalu në i hap? A ka vrejtje që ja kemi huq në i hap? Po thot, leutrimi pse për 4 ditë? Leutrimi ki pasë që një vjetë, s'kon fajones dhe shpia s'me me t'apru. Ki mujtë me marë pjesë diskutim publik, ki mujtë me marë diskutim, pra kanë qenë të publikume, lëmi s'ta kry, kanë qenë të publikume krejt. Dhe ajo që aspe kuptoj tash është problemi me e piranitizës, pse e vlamej piranitizës, vëtën e kunder kur t'jen pika, thuj Siena, është pak absurde me thonë, s'ka pasë gjithë përfshirje, e pe vëtën kunder me qinë diskutim publik. Ta qesim diskutim publik, se piu kalze dhe një sen. Që pe vëtën shqit kunder ju këtu sët? Su ne këthen mandati arshëm në fillim. Plani zhvillimor komunal është dorzu në ministri. Qysh e kërkon ligji para shqyrtimit publik. 30 dit i ka ministria me ta këthy është në përputhje në plani hapsinuar të Kosovës. Pas diskutimit publik, kur vinë komendet e ndryshimet, dorzuhet prap në ministri dhe prap jënë 30 dit dhe prap vjen në kuvend për më votu verzioni përfundimtar. Krejt qka po bënin ju, është qitë pjesë që tu. Asamblista të arshëm prap kanë me që i diskutim publik, qitë PZK që na po e thujnë. Nuk më je këthen mo. Dhe këtu nuk caktohen koeficientat. Harta zonale i cakton koeficientat. Harta zonale kam u bubi mandatit të arshëm. Edhe kam i pas 3 vjetë, 4 vjetë, sa do në të bëjnë, sepse jena adhe në shkelit ligjit. Ligjit e thot që 15 muj mas kalimit të ligjit për planifikim, në dajna duf me kalu PZK. Tjetër qka që uzimin administrativ se kam bu. Pra, cila është arsyja e shtymis të qisoj? Kur, nas po thojmë PZK-ja kam i përsaktu krejt, nuk jena të e votu verzionin përfundimtar, nuk mundi mu këthim ropa për qisoj, veç jeni të ja ushtu i qytetove një 4-5 muj qitë proces. E ata në Butovës jenë të prit, e ata në Matë jenë të prit, e Plotirë jenë të prit, dhe s'ko, unë e bëthëm që se keni na i pikë që thuni, e keni shtu që to, e keni hekë që ato, që ku i keni rritë për interesa, hajde thuni më rindrojmë. 30 ditë keni mundësi, se cilin qytetar me taku, se cili koment me na orë, se cilin sen kena me pru, votën e mëse votën në fund, hej, stuj, s'po na vyjnë kur gjo, se votojmë që tonë, regull bre, nuk o jetë asë dekje kjo. Asë nuk jem të insistu që kena me dekë se s'kallën për shëkëja. Por arsyet që i keni përmen, nuk konë ligjë asë një sen që se kena bu. Në legitimitetin politik nuk ka kur far arsyet sepse është 8 vjetë. Gjësyrë edhe vitin parë ta këshim kalu, njëjtë e këshim bo. Ju po thuni që asambleja e arshme është ma e rëndësishme se kjo. Nuk mundet mund ndryshu që kjo që e kemë që tash. Atero nuk po di, veç me thonë që po du mu konën e kryetari e mingu do biznese e nashtë ja u kry do punë, po vashtu më një mja u kry me hardë zonale. Se me PZK-së unë kryin sen, pi ju kalëzej. Kush dhe që i vjen me thonë me PZK-së që ta u kryin, asë unë ju kryin sen. As koeficient, as kur gju, ato ja kryin me hardë zonale. Që ata që i fitën, e bojshin me shnet, e kanë fuqin, nashtë adhe i kanë interesat. Pro, që është kundër që i menole dhe diskutimin publik, që është kundër dhe që i mësmeshtin randitës? Së pe kuptoj për një me, edhe me përparimin i këmë thonë, që harë mërë kjo, se po menoni, nuk e dija për din ligjën, nuk e dija për din, për dija për din që asë një hapë se kina ka bërcy. I ka rrash tash, i ka rrash tash. Po me thonë asamblea rëndësishme, ma rëndësishme se na, po më do këtë pak si absurd. Faleminderit. Vala Peshku. Faleminderit, kryesues. E para punës drejtar është pak e gërditshme. Sërëzisht, është pak e gërdishme dhe jo njerëzore, me thonë që në këtë pandemi po vazhdojnë shkollat, po vazhdojnë gjithë shka tjetër e nuk po bëj kam i majtë pes dëgjime publike. Për një me është e gërdishme. Pes i keni thonë që do t'jenë në KPF. Qysh jo? Falë në kjerë që keni qenë prezent, a është cekë që kanë me qenë pes dëgjime publike, ju lutë në? Më falë, kush jeti? Apo na prezentosh? Faleminderit. E dyta, kryetar, të kishte orë në 2018-ën. Është shumë ndryshe, sepse kjo asamble kishte pas përgjegjësi për 4 vitet e ardhshme. Soj për ketë PZK-s. Sepse kishin orë vendime tjera pasojna, e i shkryo dhe harta zonale dhe krejt. Nëse nuk ka ndryshim, plani zhvillimor, dhe nëse ministria... E cekët si dalim,
E dyta, për dalim prej te e shpend, se s'pomi më tu drejtu me juve, se të kam shumë dëst, unë e mënej që asambleja arsme shumë ma e rancishme se na, sepse ata kanë me qenë në qëtë kuvend. Nëse plani është qa që mirë, dhe nëse plani nuk kam e ndryshu, ku o problemi nëse asambleja arsme e votan. Unë e kom qashti parimi këtë punë, sepse në 2013 në lëvizave të vendosje ka mojt konferencë për shtyp kundër një veprimi tilë që e ka bolë dhe këja të herë. Unë se kom o problem heq hopin ligjur. Unë e kom problem parimin. Problem e kom parimin. Po për ty mundet më smë qenë një për mua është. Çka ndodh nëse çaj një pyetje po e bëj? Një pyetje po e bëj. Një pyetje po e bëj. Nëse vjen vendimi prej ministrisë negativ, çka ndodh me dëgjimet publike nëse veç na i kemi nisë dhe kemi lejuar me dalë në dëgjim publik? Atëherë pse kërkohet? Po në rregull dhe? A bën me prit? A bën me prit? Pse? Regjia fjallën kryetarit. Ndryshimet që i qënë ministria tash, dhe thëtë nuk janë përputhën e plan apsinor, gjatë periudës e diskutimin publik, ato ndryshohën dhe në verzionin përfundimtar që qohët merën parasysh. Pra, qatë ka qënë ministria dhe qaj ki qytetart, janë ato që shkojnë në verzionin përfundimtar në ministri. Që ka që shkja, ata i kanë 30 ditë, na e kam dorëzu para shtimit, ata kanë mi dorëzu draftin apo komente që kanë me thonë, është në përputhje apo jo, dikun deri me 15 shtatorë. Na diskutimin publik kena me pas minimum deri ka 10 tetorë. Pra, krejt ato ndryshime që i kërën ministria, krejt ato që i kërkojnë qytetarë, që i aprovon komisioni, jënë në verzionin përfundimtarë. Pra, unë e sëtë, menoj që kena 20% gjasë me kalu për shëkën përfundimtare, por që to që apo thuni me nështy dhe dy muj, pa kur farë arsye, mi alon punën tjetër kujt, se së është vendime kjo, punën, mi le menoj që veç i alehtësoj mandatit tërshëm, kur gjëna nuk i përcaktojmë që ata kanë me thonë, a, këta kanë fajtë se na kanë bukështën, nuk ka, sepse diskutimin e keni të mundshëm e keni diskutimin, që se ka diçka qa që kesh kanë me thonë ata kesh e keni, që se ka diçka qytetare që s'kena me ngu, ju jeni këtu me thonë se keni ngu, edhe në fund se kalani, edhe s'desi mas njoni, por është e pa drejt me thonë që një mandat i tjetër ka drejt me kalu e që i vlenë edhe për mandatin e tretë, se o 8 vjetë, nuk o 4 vjetë, gjëshqysh ka me kapë mandatin e arshëm. Kam ja hupë, dhe me thonë, një e që kurse mandatin tjetër që ka me votu, e ato të pritë 2025, a gjorë, s'ka me pas shansë me diskutu, se thotë, ma kanë kalu këta tjerë. Strategjit jo na fa gjata, ju keni kalu plan të mobilitetin cilë është 12 vjeqarë. Keni me kalu strategji tjera cilat jenë ka 10 vjetë, ka 8 vjetë, ka arsye pse jenë këto strategji kështu, sepse kërkohen disa gjana që nuk ndryshojnë, edhe besëmni, nuk mëni me menu që i qitët ploqë Prishtinës në kamjanisë këtë për filimit. Tu merën parasysh për zë këja që ka qenë, ka levizje tjera, një për ndryshimeve matë mëja që jenë të e diskutu, është që u diskutu që 2 vjetë, e që përbohet me Bergjin, e që ka të bëj me trasene Unazës. Sepse ka ndryshu disa gjana, e mune me lëviz pak Unazën, por paka shumë, të u ka ndërtimore, e cila ka qenë e parapame, nuk ka ndryshu, që se keni najsen që këtë madin me thonë, a e pas keni ri, që këtu përbëni ndërtim, që këtu përbëni, si caktojmë në koeficientat, ka orda asamblista me vetë, a mune me bo butovë, si përshka kërkesave qytetare, i kemë thonë e diskutojmë, si pas parimit që kemi edhe për gërmin edhe për gjana tjera, ka pas plët qytetarë që thotë shtema ndërtim, bëma ndërtim, por nuk është ajo diskutim i PSHK-s. Krejt që apo thëmë une është, ti diskutojmë bre për mbajtjen, nashta e kemë gabim bre, nashta e kemë huqë, po me nalë edhe diskutimin s'pe kuptej, asë në ndi dhe s'pe të një mështi. A une e thiri, une edhe mësme me hekë sot bjera ndi, s'ko me thiri në bjera veç me votu kunder. Se nuk ka kuptim karshi qytetarëve.
Karshi qytetarë me thonë që asë nuk për diskutojmë. Letë jetë kunder vota në randitë e sot. Lirisht, asë ku mu më numë ju binë. Votën e kunder, vesh ta dim që ja kena shty me vedijet të plot një përgjithsi që është e jona se mu kone këshin hek në legjë që që kanë hek pronat. Te ishtë datës shpallin së prezidentës së zgjedeve nuk gudzon kuvendit komunal me marrë vendime për prona. Ka arsë e temperat punjë më konë diskutime e dipse. Më konë kështë thonë, s'keni drejt me diskutu për shëkën. Pas ka thonë, jo që e kanë haru, po s'ka kuptim. 2013 e zetash. Dhe atër o kalu dhe për shëhuja, harta zonale i metët mandatit të arshëm. Nuk kem mundësi me kalu, se për shëkëja do të me kalu. S'kina pas arsye heshme po për shëkën për dryshë. Ligjin nuk e kërkan. Kena mujtë vesh harta zonale me e bo. Bazum në për shëkën e kalume. Se kem dosh me hap mundësin val për ndryshime dhe për kërkesa të qytetarve. E këshim marë për bazë për zhëkën e kalume, që ashtu që dhe ligji, edhe këshim bëhë hartën zonale, këshim mujtë me lëvrit koeficient dhe sa këshim dosh, këshim diskutu, por nuk e kena bo, se kena dosh me pasi diskutimin bazë një herë. Dhe ajo që po më pengën mas shumëti, është që jeni të e këshyrë për perspektivës të umre, kush pineve është në pushtet, për me bo aspekcioni për perspektivës qytetarëve sa ka nevojë për qytetarëve. Çka ka me rëndësi kush për neve është bre me rëndësi jo mi u kalu qytetarëve. Nuk ka asë një sen që insistoj që du të më konë për shëka. Nuk ka asë një sen që ju thëm juve mëse bërë një qëto. Shumë bre për perspektivës sa është shpendi a Arbenia, përparimia, Urania, kush jina në këtu apo? Ma bre se këtë shërbim jena të e bo për qytetarë të cilët që ndryshem jën të e pritë që një kodë gjohë. Me nën e pak edhe qashtu ju lësë. Këtë diskutu. Faleminderit, përshëndetje për gjithë. Jo, ka. Jo, s'mon. Jo, jo. Rregulloria thot, qysh ka jo ju, a jemi të lujt ka padajin këtu, a jemi të respektu rregulloren. Rregulloria thot, njëherë në emën të grupit, jo, s'po të lajë, ish pak. Njëherë në emën të grupit, njëherë në emën personal, dyherë ke folë, edhe në emën të grupit, edhe në emër tonë. Jo, nuk du me citi kuvendi. S'ka ndodhë kur. Po, nuk shkon këtu mosil me kapat a i jo që shtomën e që shtë regulloria. Vazhdimisht e sjef kështu. Vazhdimisht. Po, kërkojnë fjallin. Po, me arrogancë nuk usil askush diri sot. Se ka marrë fjallin, se ka marrë. Ti thuj jo, ku me marrë fjallin. Pse mërë fjallin? Po, regulloria thë dyherë. Shefe e grupit një herë munesh, edhe personalisht. Do të me ditë regulloren për me, nuk e kom menën të ashune. Jo, nuk kom nevoj. Shefki Gashi. Përshëndetje për gjithë. Kush pa cilë që me pas nevoj për arogancë nga i mirë? Zëti kretarë. A u cilë arogancë nga juve që me pas nevoj për... Vala. Po ta shposu, cilë arogancë. Vala. Ki marë dy herë fjallin. Jo, së mënë është me marë. Jo. Që kjo të analë? Po, të analë. Shëfki Gashit lutëna. Valja, regulloria është e për një tingë të një ditët, vetë njerë flitet. Ato e përgatit të thuje. Lutëm, jem të biseduar për një ditës, edhe një ditës është pikër një ditës. Patë këtë që si kemë su që 4 vjetë regulloren. Zëti kretar, grupi LDK-s, mes këtyre tjerave që thatë jo, i ka veç 2 pikat forta. Një, statistikat që në shërbujë për planë e zhullimor për BZU-n, janë të vjetruara jo të sakta. Ushalu dhe shpak që cizës po dëgjohet. Pasë të numrit e banorve gjësit popullësit Prishtinës. Statistika që në shfizue për me bo këtë plan, prej kompanis janë të vjetruara edhe nuk janë në përpusëmëri numri e qytetarëve të Prishtinës. Aspekte demografike ka kjo në? Po. Numri banorve. Kryesisht, sepse ka qeni një gjysëm regjistremi cili nuk dihet ende se sa banori ka teritori komunës Prishtinës. E dyta tha dhe kryesuesi jon që çështje e pandemisë, po për mua jo kryesoria është që pse ju kërë keni pas gati të përgatitur drejtar edhe të kryetar nuk i keni pru maheret
pëtash në vlugën e fushatës, kur nuk po këshyren kriterë. S'po këshyren, t'ja peshe. A peshe për fushat. A peshe për fushat. Për fushat po bojnë veprime kriminale. Që në shkojnë në përtubime veç për me qitë vetë i zonë. Së më rëndësi sa njës vdesin sëtë. A nuk peshe një jua që në ka bëndë Kosovë sëtë. Vendi i parë në botë për të prekur nga pandemia, a nuk përshenja? Ja? Okej. Po edhe më bësh kaktar na me thirë njerëz në takime dhe në diskutime publike, me vazhduhe për diskutim publik, edhe kjo nuk është bëllë drejtë. Edhe dyta, zoti kryetar, kur kush nuk ka faj dy, se kush mjell kep me dresh një gjerë me kryje, ty të kanë lonë gjithë të ullës, vëvëja. Në gjithë të ullës të kanë lonë. Edhe i pa beje si ta po qatohen. Dhe ne, prandaj, na në huarëm të përgjërështi për atë punë. E dyta, nuk dhe thë që ata asamblejisa që vinë, na shtajnë kodra matë mirë sigurisht se na, natyresht. Se si cili kandidati ka zgjedhën ata që donë matë mirë, që ja ka morë menë, na ka po neve që sa vlerë kemi, edhe na ka qitë në të patë. Kështu që... Po i shajnë në kondesimi jo, në kondesimi qëtëtore, ata ta ka rëmë të pyma dohë, ti ka jepë në të lirë. Dhe të dorejë që ka ta që... Ta me më dohë të vendosë, që të dohë, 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 që të Shumë ja, shef kia e ka përfundu mandatet e veta, me vullnetin e vetë, me vullnetin e vetë. Unë e kam 21 vjetë mandat, këtë që nuk e... Do të me anëshurë e në dikuj tjetë, nuk ka veç shef kia se veç tjetë, po do të me anëshurë pak rejnë dhe tjirëve, këtë që kënë nuk ka problem. Edhe një herë, qytetarët e Butovës, për shembull, është një për plot grupeve të qytetarëve të cilët vinë dhe i kanë disa gjona të bllokuar dhe nuk mundën me lëviz për para, nuk po flasë vishë për ndërtime, edhe unoza dhe plot gjona tjera. Me thonë tash që pandemija është arsyja pse për shtymë, unë menaj që asë kemi vendim të ministrisë, asë të qeverisë, dhe dhe në të kalumën i kemi organizu diskutimet publike edhe online. Nuk ka nevoj kërkush me orë që të në salë, bëjmë me Zoom, e paguajmë kush dhe që ka, por edhe e dorëzojnë, shumica qytetarëve kanë mi dorëzu, se nuk vjen kërkush i matit një me ta diskutu dardanin ty. Ata kanë hollin e vetë, kanë me ta shu kërkesën për tokën e vetë, problemin e vetë ku e kanë dhe manej i shqyrtojnë. Muni mu konë qatë komision me vëzhgu punën e komisionit qatë dëni, kur gjëtë të mësheft, as jo transparente s'ka këto. Mirë po me thonë, s'ka legitimitet politik që kjo, për një program 8 vjeqar është e padrejt. Tjetër qka është me qu dorë me thonë, po du mu konë që kjo kandidata, po du mu konë që kjo partije cila e bënë që ta se ka me dalë. Por s'kini me këthy mrapa, prap që ta kanë me dorëzu, prap që ta ndryshime kanë mu volë, atër unë e përveç argumentit që s'po du mu konë te, e po du mu konë tjetër kushur të bënë, nuk po kuptaj. Po në regull dhe ajo është në regull. Veç që në dorën pikë të rani ditë, s'tu i kina vëtu u kunder. Edhe u kry kjo punë, s'kem që a diskutoj mo, po me hek edhe pej rani ditës. E me thonë nuk është gjithë përfshirës. E po du me nalë diskutimin publiku, s'pe kuptaj, për zhëkën si jena të e vëtu, presët? Nuk jem të e vëtu, për zhëkën, nuk u kry kjo, pe qesën diskutim publik. Qëta është me kuptaj, përse përdeni me nalë diskutimin publik, kërës ka me mujtë as kryetari tjetër me e këthy këto mropa, prapë që tuk jena më konë, vish për shtyri një 5-6 mujtë pa lidhje. Hafez Krasniqi. Mirë, falënderit kryesues, se iku kryetari, po si do që tjetë,
unë nuk deshta të lëshohëm shumë, se thanë kryetarët e grupeve parlamentare dhe shoh një pjekuri plot, po thuj se çdo grupi parlamentar, për arsye se një plan i tillë, i cili përcakton një zhvillim Prishtinës për periudhë kohore shumë gjatë, i një ekzekutiv në ikje, të kërkoj kaq me ngulm që duhet kjo të aprovohet, unë nuk e shoh pashtarësyeshme. Në anën tjetër, pa kryesues edhe ju, besoj që duhet të jeni më këmbgulës këtë drejtim, derisa gjithë grupet parlamentare, po mendoj, dhanë qëndrimit e tyne dhe janë për hjekjen. E kësaj pike nga rendi ditës, unë nuk e shoh shumë të arsyeshme që të qarrë me tash se cili kush flet kryetari më quaj dhe më thon, je po atë mirë, je po atë keq. Kështu që zbatoja rregullore ato që u thirrën rregullore, edhe ecën përpara, nuk ka nevojë tash më mshu 51 vaf se sa jemi këtu në diskutim. Faleminderit. Tash, edhe unë jam për atë variant, po kush e kërkon fjalën nuk kam çare pa e dhënë. Agim Gashi. Faleminderit kryesues. Përshëndetje për të gjithë. Të shik, vetëm laiku nuk e merr vesh këtë punë, se çfarë po shtrohet dhe çfarë po kërkohet këtu. Dhe du ta kuptojmë, unë po detyrohem me thonë, pavarësisht se çka mendoj personalisht vetë, se jemi në prag të fushatës dhe qëndrimet janë politike. Dhe shpesher Sheki për përdur një shprejë, po thotë deputeti është i lirë. Në Kosovë s'ka deputet lirë. I diktojnë politikat, dhe në momentin kur duhet me dhonë që ndrimin profesional i në nështrohet politikës. Pra ndaj, mëse zgjatë shumë muhabetin që të në votë dhe që ndrimi politik vendosë. Tungë. Atëherë, regjia gati. Do të propozimi është që të hiqet nga rendi ditës pika e 8, propozim vendimi për lënin e shqyrtim publik të planit zhvillimor komunal 2021-2029 Prishtinë. Shkojmë me votim regjia. Shkojmë tash. Të hiqet, do më propozimi është atë hiqet. Atëherë me 23 vota për, 6 kundër dhe 3 abstenime, miratohet këj propozim. Të hiqet nga rendi ditës, propozimet tjera. Kush më merr fjalën tash? Adrian Berisha. Okej, përshëndetje gjithve, shpresoj që jeni mirë. Unë këtu ndoshta nuk po dal për një gjë kaq të rëndësishme sa kjo pikë të cilët e diskutuat, po unë po dal për t'ju kërkuar që me i fut në rendin e ditës një pikë, si më thon apo dy pika, të cilat lidhen me dy vepra të artë të hapen me dy tema të rëndësishme. Pika e parë, vepra e artit e parë, e cila parashihet të vendoset në hapësirë publike. Fillimisht Adem, po duam ju tregu që nuk e kemi ditë që vepra e artit kur vendoset në hapësirë publike duhet me votu në kuvend. Në të kalumën, domethënë i kanë vendosur vepra e artit në hapësirë publike dhe nuk e kanë futur fare në kuvend. Ne si drejtori kemi dashur me ndjek rregullat, andaj bëhet fjalë domethënë sepse kuvendi e miraton një vepër arti me vendos në hapësirë publike. A mund të shkruhet në veprën e? A ke qitë? Kush do të me si? A mund është me thonë teknikës që vishë me po? Okej, okay, vepra e parë e ka emre Never Say Never, është vepra artin hapësirë publike në Prishtinë, si një shprehje dëgjuar në një debat televizor në vitin 1993, kur politikani dhe disidenti shqiptar nga Kosova Demaci po debatonte me kështu adin ministrën e jashtëm sërb në atë ko, Vuk Drashkovic, ky fundit e ka mohu që një dit populli shqiptar shumicë në Kosovë do të afiton të lirin dhe pavarësin nga Serbia. Ndërsa Demaci këmgulli se kjo ishte rruga e vetme e drejt, dhe në përgjigje të retorikës së Drashkovicit kundër pavarësisë së Kosovës, Demaci duke përsëritur disa në Serbisht,
Por në? Në gjani, Drashkovici i ka thonë Demacit Kosova kur nuk ka mujt me qenë e pavarën. Do me thonë, Demacit i ka thonë tri herë, nikad në resë që nikad. Tash, një artist bashkë me neve, po do më përmenderu veprën e Demacit në parkun e Adem Demacit me vendosë Never Say Never, fjallin e ti. Never Say Never, gjithashtu, nuk është vetim një shpreje e dëgjuar. Urna, jo sësht po propozojmë e fut në randitës. Po, kretë jo në vendosë, apo vetëm ju duhet me votu? Edhe vepra dytë është, a mund është me vendosë vepra dytë, luta? Është vepra dytë, përvecësaj është emri në ka ushtari pa njohër. Do me thonë, që kjo vepër ka me vendosë në Lazën Dardania me një park, ku ushtari pa njohër është, do me thonë, një shpreje që nuk e kemi dëgju shpesh herë, dhe i dedikohet të gjitha grave ushtare të pa njohëra, ndajtë të cilave, do me thonë, nuk ka asë një monument në Republikën e Kosovës. Po, do me thonë, gra monument të tilë, nuk po, po, përsta. Ushtarja pa njohër, po, do me thonë, urna? Jo, në dëgjëm. Të gjitha janë të njohëra për... Po, në dëgjëm. Ndoshta ju i dini, a kështu atë në Zotë Nikoshi, për shumica dërmuse, për shambull... Kështu atë në Zotë Nikoshi. Ndoshta ju i dini, për shumica dërmuse, nuk i din. Po, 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 Ndëgjëm, o zëtni, vetëm pak. Ndëgjëm vetëm pak, bre, se jo keni fut në rend ditës. O, zëtën zëtni, shoka amrin kjo zëtni ja? Ndëgjëm, këqëre, kështu atën zëtni ja vezë. Une nuk flaj në zyre. Une nuk flaj në zyre. Une vi nora 9 edhe dal nora 9 natës. Këto muj me ta dokumentu. Une nuk flaj. Po, leta bëmë për përgjimin të një dëmë bëtim. Akuzë për gjerat të tila, se nuk jom djallë që flaj. Edhe këto e din shumir edhe ti. E dyta është në drejturit planifikimit dhe drejturia planifikimit, do me thonë, ka pas ko një muj me nga tregu, edhe në fund para një ove thëtë, në falë po, duhet me fut në kuvend, sepse ligji po thëtë, edhe unë për ju kërkoj juve, po a ka mundësi sepse qëllimi është që veprën me bo në tëtor, unë për ju kërkoj për me fotu në votë, jënë vepra tartët shumë të mira, nuk është diqka e keqë, që keni fut në rand ditës, a pëdhen, që të që, ok. Adin, nëse mundi me votu, është e pregaditën shumir gjithë shka, ne kena marë pëlqimin për drejturisë planifikimit, edhe mujna me ja u dërgu komplet adin dokumenta, krejt është, me planifikim me krejt, kështët që nëse ka mundësi, Fiknete Bejta. Përshëndetje të ndëruar asamblest, ndëruar kryesues, unë nuk po mëj me kuptu arsyem se me kundërshtu ka zhvrodh shumë një propozim të drejturës të kulturës, i cili ka qëllime shumë të mira me respektu një figurën komtare që si që ishte zoti Adem Demaci. Mendoj që duhet me respektu këtë ide, edhe është ide shumë e mirë, edhe me votu. Po besoj që në kuvend ka nërë shumë propozime të pa formulume, artikulume mirë, edhe të pa logikshme në ka njerë, po i kim lonë hapsire, i kim votu. Nuk besoj pëse me kundërshtu, unë e jëmë për me hynë randit e kjo propozim. Falem dirët. Falem dirët. E këzona zemi. Kur ka thona dëmë dëmo që kur mësuaj, kur... Fatkecisht edhe këtu për brenda shumë e shumë njerës kanë thonë kur, nuk e kanë vazhdu ma shumë. Prandaj edhe ka mës pajtime ose reagime tila të qëdiqme, por nuk janë atë qëdiqme nëse është pak historiku në se cilit subjekt. Normalisht jemi pro dyja propozime me vend dhe është shumë normalit të shtim në pika trendi ditës, kur nuk kemi fut tema shumë atë rëndësishme që kanë është dashë studimin, është ta me bo për to, i kemi fut brenda një orë në seancë, lemo dy vepra arti për ndërë të sakrificës në një... Muj me bo një propozim tjetër për një pikë trendi ditës, ose me pritë disat kryet kjo? Atëherë, a kini formulim të kësaj pike? Zyrtar? Jo, du të me pasë për me ditë që ka po votojmë sakt.
Jo, e mujnë mirë një pikë mishë të dyat. Vendosja dy veprave arti... Po, po, së është problem, veç formulimin da kemi. Saktimi i hapsirës për vendosjen e dy veprave të arti. Po, veç për këtë mundet me pas shpjegime dhe ku është lokacioni. Shpjegimi ku është lokacioni. Po të po... Po po, Agim Gashi. Kuvendi vendosë nëse nga ekzekutivi vjen propozim vendimi për caktimin e lokacionit. Nëse e keni propozim vendimin, fut në rand ditës. Nëse se keni propozim vendimin, mos na merrni kohë. A dihet ku duhet më vendos? Po thune bre... Propozim vendimin e keni të dytë dhimi, të cilën ja u ka dërguar zotëri Florin Kostiç. Vetëm. Okej, okay, domethënë, më falni se kaluam në diskutim. Ideja është që domethënë never say never vepra e cila i kushtohet demosit të vendoset në parkun që i kushtohet demosit. Pra, parku është në hyrje të Prishtinës në anën e djathtë, ku në të kaluarën është njohur sikur vendi ku bën kurorëzime dhe parku i martesave. Kurse do me thonë, është propozim vendimit të cilë është adin email dhe i cilë është dërgu dje nga zyra planifikimit, po jo të kjo, do me thonë që është bo gabim teknik. Kurse propozimi dytë është në Lazin Dardania, të lokacioni i cili njët të viva apo qështëquit edhe njët prej Lazis aty, parku për kreditit. Edhe adin parcelat i kena numrat që të gjitha. Po. Për parcel, okej, okay, drejt. Vjen edhe është dërgut e kryetar, po sot vjen. Atëherë, në regull jemi. Drejtor të kshalut, na po e fusim votim si pikë e randit ditës, mirë po, deri sot vjen pika, po, deri sot vjen pika me qenë materiali, për ndryshe nuk mëret me kalu, po. Okej. Okay. Okej, okay, është po, është në fund, ndërkohë e bjen materialin, na po votojmë më fut si pikë e randit ditës, a votohet si pikë masande ja jo, më barët për i materialit a e sielin këto. Atëherë, a kemi korum, një këshalut, së pësha që, po, Hafiz Krasniqi. Falënderit Kryesues, është interesant këtu një presje kapën të patriotit e mëdhej, a nuk e nëgjohet se shka flitet. Unë, veç me leje, të folë më sta një zonën. Ke fjala të ekzekutivi, mos punës tyne, dhe për një temë transishme, për një temë transishme nuk bihet, ose për figura transishme nuk bihet ad hoc kur gjofi. Po punohet, është Komiteti për Politikë e Financa, i kanë tana mundësit. Edhe na si ku me anë me kalu, por me shku procedura që shiko hije edhe faktikisht asë që mbërë shumë vesh ka është të folë kjo. Për nërë, qa që të rubulloj që situatën, sa që së di këtë që aflitë që. Në një, në ndë. Ju këshalut, mos e boni shumë patriot se dve gjelje një masë shkurti. E dyta, e kom edhe unë rrëth rani ditës një propozim. Kryesues. Po ke mërë punë bërë, kryim që do të ashti, mërë vesh. E thanë edhe katë grupit parlamentarë, edhe ju. Ja, është në regullë është ja. Por, neglizhenca ekzekutivit, nuk duhet neve të naftutin në divergjenca pa lidhje. Këtu e kam qështin. E dyta, Kryesues, në mbledhën e kalume, unë e bona një propozim rrëth rrasit që ka ndohë në tregu me shumicë. E mërë për sipër që vetë do të punoni, kështu ka qenë premtimi i ujë, unë në randitës nuk e posh, ka qenë edhe premtimi i drejtoreshës që do të fulëmtoj mënyrat dhe format e përcaktimit fondeve, Komitet për Politikë e Financa nuk e keni fut, kështu që duhet një arsutim edhe dëshëroj që nëse gjitha grupet ati të kam pranu,
pse nuk është futë edhe pse është neglizhu kjo çështje. Faleminderit. Unë pres që të hin kjo. Okej, po, në rregull, është kret. Kum bisedua me kryetarin e kemi përgjigjen. Unë drejtori shkoj pas së dëm fjalën, mandej unë nëse nuk e thua. Përshëndetje, le rreth asaj pike na kena biseduar me menaxhmentin e komunës, edhe ato depo ku janë ndjegjen në menaxhimin e AKP-s. Edhe për çfarë është arsye pse nuk e kemi afruar. Sa ato që cilat janë menaxhim të AKP-s në nivelin qendror dhe s'kena pas mundësi. Që kjo është arsyeja, kush gjë tjetër? Atëherë shkojmë me këto votime. Do me këtë votim realisht për këtë propozim se dyjat po i fusin një pikë randit ditës. Propozimin për vendosjen e dy veprave arti në Prishtinë. Materiali, si që morën vesh, ju vjen me kohë, mas ande vendosjen po votojmë ajo. Tash po votojmë për putin në randit ditës. A jemi, a kemi korum? Sa jemi? 33. Okej. Okay. Hajde, shërbimi i kuvendit. Gati për votim. Shkojmë tash. Okej. Okay. Jo, jo. Për dy vepra të artë. Propozimi drejtorit Adrian Berisha. 29 për, 2 kundër, 1 abstenim. Miratohet edhe ky propozim. Kisha lutur me maçënime. Lutem bani shënimi për këto vendime se na duhet rendi ditës i përditësuar. Tash. Osman? Kini propozim që është për me ndryshu dhe me plëcu vendimin 01-404-664-78 për 20 të datës 14-4-2020 që ka qenë vendimi për ndryshimin për pakon emergjente ekonomike, kërkohet saktësisht të bëhet lirimi pagesës për taksën për shfrytëzimin e hapësirës publike nga bizneset sezoni vendimin për vitin 2021. Kjo pra është një propozim që kërkon ekzekutivi për me fut në rand dite. Atëherë, Egzona, a ke kërku fjallin për këtë pikë? Egzona Zemi. Jo, për këtë pikë, po ma hu për rene, se e pata dhe një pikë. Rene, ashtë se mirë. Mos mesi me replika. Mirë. Jo replikë. Pata me propozu një pikë edhe unë. Hajde, Egzona. Edhe sot vetëm kanë metë, mos me humbi. Kryesues, unë sidomos për arsyet që po i përmend edhe Fadili, që mbase, por sigurisht do të jem o pjesë asamblesë, vazhdoj normalisht me insistu që me ardhë dhe me u diskutu çështja për ndërmarrjen publike banesore. Kemi bërë kërkesë për çasjen dokumenta zyrtare, çdo kërkesë jona është refuzuar. Në media kemi dëgjuar herë duke thonë aksioneri, në këtë rast drejtori i mirëqenies sociale Dren Kukaj që ndërmarrja do të fitojnë 30% nga ajo nga ndërtim. Pas pak kohë kemi marrë informacione nga video nga ndërmarrja që i ka sponsorizuar vet që do të jetë 50%. Kemi marrë informacione që kompani cilat kanë nënshkru, pra që e kanë vullën në kontrat, edhe pse nuk na kanë dhonë këtë kontrat, janë kompani që ju në themelu një ditë para se mu hapë konkurs. Pra nuk e dija e dëgjutë edhe njerë, për përsëris, ata që e kanë fitu këtë kontrat me në PBM për atë ndërtim të parcelës në base ma kryesore në gjithë qytetin e Prishtinës, e kanë hap kompaninë në RBK një ditë para se mu hap tenderi për aplikim, kushtet për aplikim. Pra nuk e di çka tjetër duhet, me kuptu që ato është një pazar, një dolover jashtëzakonisht i madh. Sipas kushteve ndërtimore, të cilat i kemi kanë kaluar në kuvend komunal që janë votuar në këtë sahën, në këtë kuvend, po domethënë, është para pasë do të jetë 100.000 metra ndërtim, 70.000 metra ndërtim mbi toksor, 30.000 metra ndërtim nën toksor. Para menojeni për një ndërtim tillë. Pra, prapë e përsëris, kompania që
e ka bo kontratën me ndërmarrjen publike banesore u themelu një ditë më herët. Nuk e di çfarë alarmi tjetër ose çfarë argumenti tjetër do të më ngrit, nëse nuk është e vërtetë kjo që po e them ilus se cilën ose aksionarët ose drejtarët le të kundërshtojnë ose le të japin prova, mirë po jam i bindur për këto që po i them. Prandaj edhe kërkoj që më futi pikë rendi ditës, edhe me kërkues sqarime nga zyrtarët kompetent lidhje me këtë pikë. Pra, propozimi është diskutim për projekte të ndërmarrjes publike banesore. Atëherë kemi fillimisht propozimin e ndërmarrjes publike banesore. E kemi propozimin që vjen nga ekzekutive që lexoi Osmani, që thot për lirimin nga pagesa e taksës për shfrytëzimin e hapësirave publike nga bizneset sezoni verë dhe dimër për vitin 2021. Shkojmë me votim të këtij propozimi, që të futet si rand në pikë të rendit ditës. Shkojmë tash. Shënë e shto sot një ratohen se në përzijen krejtë më ne. Atëherë me 30 vota për asë një kondrë dhe asë një abstenim, miratohet këj propozim. Shtene me njerë të këzunit, me njerë të këzunit, tani unë e kam tjetërin, aj tjetërin. A jeni në regull me aparaturë, a shka punon? Po, po. Okej. Okay. Atëherë është propozimi e këzën Azemit. Diskutim të ndërtimore nga ndërmore publike banisë. Veç votani. Atëherë, regjia gati për votim të këti propozimi, e kemi qarë që apo votojmë? Shkojmë atëherë me votim. Diskutim për projektet ndërtimore nga ndërmore publike banesore. Shka ka ndodhë? Atëherë, në shka sot si ka funksionojnë. Ka orë koha më ndru. A e në regullë? Fatjan, a e në regullë ajo? Faton. Po së përdi, po komplikohet. Po, jo, muj më fundë nëse së funksionon, po hajde të provojme dhe një. Vesh të për njerë, egzon. Po, bro, po, pa e nëse nuk funksionon, s'ka sinjali, është e kotë. A fjallë apo banë, okej, okay, atërë. Atëherë, a jemi gati regjia për votim? Shkojmë tash. Propozimi e gëzonit është me diskutu për projektet se 5 herë të përsërit. Hajde, hajde, provone. Shkojmë tash. Po, mre, mos. Katërmbëdhjetë për, 19 kundër, 2 abstenime, nuk miratohet ky propozim. Jo, nuk miratohet. Atëherë edhe janë edhe 2 propozime, cilat janë bërë në Komitetin për Politikë dhe Financa e kemi diskutu. Është propozim vendimi për miratimin e planit rregullues të ulësishëm për zonën të Fakultetit Teknik në lagjën Bregu i Diellit në Prishtinë. Do të thotë është fjala që Ministria ka heqë dorë nga pretendimi për çështjet pronës, është hap rruga. Në anën tjetër nga UNOPS-i kemi pas kërkesës, sigurisht keni pas edhe ju të gjithë email ku kanë kërkuar që procedohet më shpejt për shkak të rrezikut që humbin fondet. Situata është e qartë, atër shkojmë regjia me votim këtij propozimi. Shkojmë tash. Atëherë me 24 vota për, 5 kundër dhe 2 abstenime, miratohet ky propozim. Propozimi tjetër është propozim vendimi për ndryshimin dhe plotësimin e vendimit 01
viz 353, super 01, viz 82495, super 21, të datës 12.05.2021 për caktimin e lokacionit për vendosin e obeliskut në shenjë minjohje për profesionistët shëndetësor dhe në nderim të atyre që kanë ndërruar jetë nga virusi COVID-19. Do të ideja është të lëvizet për pak, për arsyet sigurisë, arsyet tjera që kanë pa ata, do më është një zhvendosje brenda asaj parcele, është një zhvendosje e vogël. Atëherë, shkojmë me votim. Shkojmë tash. Me 26 vota për, një kundër dhe asnjë abstenim, miratohet edhe ky propozim. Votë diçka. Edhe një pikë Osmani se në mbledhjen me 12 maj 2021, cilën e kemi mbajtur dhe kemi miratuar rregulloren për vetë se po po mbetet tash. Në mbledhjen në maj që kemi mbajtur 2021, kemi miratuar rregulloren për definimin e parametrave urban arkitektonik të ndërtimeve dhe hapësirave gjelbruse. Nga ministria ka ardhur kjo rregullore e jashtëligjshme dhe kanë kërkuar me shfuqizu. Vendimin pja u përcjell sektori kuvendit, e keni para juve dhe është propozim për me shtin randite që me shfuqizu këtë rregullore, sepse ata kanë kërkuar definim saktësisht këtu që me marr vendim për me shfuqizu këtë rregullore. Mirë, edhe më përmdoget për absurde, nëse ka kërku ministria atash. Ministria Mjedisit Planifikimit Hapsinor dhe Infrastrukturës ka kërku me ndërmor hapa në të kundër të pa ditët komuna. Jo, është të vërtet. Ja, ja. Jo, a di çka është problemi? Ajo është absurde që është thotë kësë në momentin kur nuk e zbaton, nuk e publikon, ajo realisht nuk e në fuqi. Mirë po, në rastin... Jo, që ideja që ajo, thot, hynë fuqi pas publikimit, edhe mas përgjigjes, jo që ministria këtën të kundërleqme, nëse kemi publiku, mirë po, jo, veç për spikojë situatën. Ta shaj, aj thot, mrena një mujt me marë masa me harmonizu nuk mund, është arsyët që i kalonin të pamunqme, atër aj po shkon me padi në gjukat. Pa më varsë që s'po hynë fuqi, aj po shkon me padi në gjukat. Që kjo është ideja? Po, formalisht që për mua është absurde, po absurde është po ndodhë kjo. Atër shkoj me votim. Lexojmë një shfuqizimi cilit ta kenë qarë gjithë. Propozim vendimi për shfuqizimi. Regjia, fjallin Osmanit, Luna. Propozim vendimi për shfuqizimin e rregullores për definimin e parametrave urban arkitektonik të ndërtimeve dhe hapësirave gjelbruse me numër 01-011-02-553-2021 të datës 12.5.2021. Atëherë shkoj me votim, po, regjia? Shkojmë tash. Shumë pa lidhje, po. Po shkojnë gjykata ata me njerë. Nëse të gjashtë për, një kondër dhe tri abstenime, miratohet edhe ky propozim. Atëherë po shkojmë, po e miratojmë rendin e ditës komplet me këto plotësime ndryshime që bënë. Regjia, je gati? Shkojmë tash. Randi ditës komplet. Faleminderit. Atër 28 për, një kundër dhe asnjë abstenim, miratohet të rendi ditës me plotësimet dhe propozimet e reja. Tash ajni për më shkum pauzë, e më këthime fillu.
Okej. Okay. Jo, po puna kryesore u krytash. Puna kryesore u kry. Po shkojmë pauzë, atër këthemi në 12 e gjys. Në ora 12 e gjys këthemi. 12 e gjys, një orë pauzë.